O, mirë mrama. O, mirë mrama. Aj, lëre. Është gjallë në vëndë që shjene animi. Është gjallë në vëndë që shjene animi. Pa që shjeni, ja jemi. Qa po bëni që shjeni. Pa që shjeni, jemi. Shumë mirë. Na em që shje, na em. Mirë, faleminderit, që ato më ardhë dhe neva. Është gjallë në vëndë që shjene e mirë, është gjallë në vëndë që shjene. O, zot, shyqyr, që erdhëm këtu në shpi tëtë, e me pushu. E qka është gjithë kjo kullë në dada hyrë, se këtu një herë kur u kullëshin qështu e dishim që po na shajnë. Ja, unë e di qa u bo kështu. Qa ki mëri që po kullësh? A ta bleni sirup? Po pse më i me ma ble sirupin, po unë edhe pa to po kull da. Pa je konë te doktori? Po, moj që s'jom konë te doktori. Edhe? Bile kur më pavi sa shumë po kullna, tha, e duhan tha apo pin? O, thash pe pi, po as aj s'po më ndihmon. Ja. Oj, hyrë. Ha, Kupa, kupa, plasa, krejt. Do më më hangër që e konata jeme. Hajtë mëre më stanin hiq që edhe mua jo lutë ka shëheret e hanmi ma kupi lëçkën e barkit. Po qa mi bo, keshte ajo me bujt, kesh, qa me bo tash? Jo, pe thot qika. Oj, mam, për shkoj ta e shoqja se kish zhurk. Qika e kunotës? Qika e kunotës dhe? Po? Se kejt janë aty e për shkoj e dhone. Aha. Kja pja bën. Ani qika em shkove që ki kujdes. Po? Ai, mam, 16 vjet i kom tash. A tha, edhe unë i kom 30. Për që ata? Për që ata? Kërë nëse s'martosh, kërë s'ki me ditë mungesat e të Unë e kesh me bujt, ato qova, din sa ba që shëna, une. Po? Po ri, ona em, unë risha në telefon, këqyr televizor, nuk ka s'po qohet. Kule ri, prit, ri, prit, dikur, mo merë që to, e shkova. Oj nuse, qu more qu, qu more thash se kejt shoqet e tua jonë qu se i pash në Facebook, qu se veç te je në gjumë. Po, ai tha Allahile mos më lodh, tha edhe kejt shoqet e tua tha jonë dek, tha veç ti hala gjallë. Ajo qika kish ba pra. E kish marrë, kish pru të shpia, u njoftu me të shpis. E kishin qu shpia, opa, qarë gëzimi, hajde. Na thirë kunati edhe neve. Hajde, tu qumë shkum. O, kur shkum, pa ish gëzu se se kish pa shoken e klasës që 25 vjetë. Po qysh! Po kur gjë mu, shëhret e hanëme. Aj hyrë, tha, sa do me nejt. Tash desa të bona bajat. A, pe di, tha, sonte po shkojshe. Kunati. Po? Kunata pi thot kunatit. Ha. I dashur, po më kujtohet sa e trent, jom konë kur jom konë e re. Po. Aj, edhe tash bukur e re dukësh. Të kësaj na ju kish mush kuzhina me miza e një këgja kështu e madhe. Kja kështë tu qitë kafe pe a bëj thash. O i shyhret, myte moj mizën, ajo kështu po më këshyrë. Myte moj mizën se tu li farë dergje bajnë. As më së të të bile. Peshën tonë, tha ajo s'un e qënë. Ka... Kunati të nguq ato. Grun e vetë. E za e botë, kështë edhe ajo, tak, ti qënë hunë të dëmek, po i dhënona. Po? E ti kthehet. Këqyr ti frajer. Po të lo edhe po shkoj. Po. Aj, ani super. Po. Veç dije, qështu si une, asnjë s'ki me gjetë. A more vesh? Aj, ashtu po shpresoj edhe unë. Aj, mo me këtu më zvet. Kjo po thot, hi, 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 ata të punës, e shumë ngusë me zveti e shëgarëm, thash po. A po më thojnë, je martu për idiotin. Jo, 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 thash ka dole, ka dole. Si martu, thash ti për idiotin. Po ata kanë menu që veç idiot mundet me kon ai që të merr ty për gru. Dhe në mirë të famë. Allah hile hir, a e din naj ven but, ku nuk shkujn njerëz të keq me zviti. Po, po e di një. Ku? Te vorret. Qëti? Djali po vjen pej fitnesi. Fitness u ko. Fitnesi shko. Po. Po vjen edhe po kallxon qysh e ka vet trenerin e vet. Trener, çka muj unë me zhvillu që mi u ra femna në sy? Po. Ai treneri, biznesin. Edhe ato me naft. Ki mi u ra në sy edhe në shkime. Hej, qyqe të konë mi qyqe, të veta. Ja, mu më kupi filmi modin, e tu çova me shku në shpi. Edhe tu, që tu menu qka, aden, qka kom qi dorën tak, a pëshe qëta? E, po, qka është shuplaka? Ajo kështu. Është informatë e dorës të parë. Trrrr. Don mira pas të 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 Ai, ai. Është që hy që i kena shpia tona. Ha, Dhe shpia jem, por dha jem. Po do bash ashtu. Ka bile dostat e me thojnë, se ata rrinë shpesh bashkë. Po. E thojnë, ruaju nga i joti, jo nga i huaji. Se i huajit nuk i intereson çka bën ti, zilinë ma të madhe e ke nga të afërmit e tu. Natën e mirë. Me mirë. Kupa është e mbushur, buza do ta prek.